Çudia në Vjosë. Zbulohet një varkë e vjetër, ende nuk dihet se cilës periudhë I përket. Si shkak I rënjes së nivelit të lumit Vjosë, në pjesën e fundme të fshatit Kashisht, është zbuluar nga barinë të zonës prej pak ditësh, skeleti një varkë të vjetër me gjatësi afro 8 metra. Ende në pritje të specialistëve për të specifikuar më tepër për periudhën dhe përdorimin e saj, vihet re ndërtimi I veçantë I saj dhe detajet artizanale të punimit. Ndër materialet e përdorura janë gozhdët metalike, zifti për izolimin dhe gjithashtu hidroizolimin si dhe druri, I cili në fakt është I përpunuar. Dërsa pritet të ngrihet një grup ekspertësh, studiuesi Ilirian Gjika, drejtori Muzeut Historik të qytetit Fierit, shpjegon se lumi Vjosë është I njohur për lundrimin e brendshëm. Si të shton më tej ai, varkat janë përdorur për transport mallrash dhe njerëzish, qoftë dhe për të lidhur Fierin me Labërin, në mungesë të urave. Varka e vjetër nuk përjashtohet si përkatësi e mesjetës nga antikiteti deri tek periudha moderne, pasi lundrimi në Vjosë është I kahershëm, qoftë në mënyrë gjatësore, por dhe tërthore.